Ja, bre. Po qysh, hic, çka po hic? O Shend, Po, ja nisëm, a, që po bëjmë? Po ka dalë më Shend se unë kur thëm ja nis, ja nisim. Po prit. A, të rec. A më the rec, po të thash rec, po ka dalë. Se so jam të gjithë një fletë që e kum shkru. Ha, pra. Fletu mirë. Ha? Të që jo fletu mirë. Seriozisht e ki Shend, a, po don me lanë krejt? Sa da dini, sa da. Që më më të? Qërë. Nuk të përulem. Kam mbaruar. Asnjë mendim i yti s'hyn dot më në shpirtin tim për ta pushtuar. Jemi të huaj sot e mot. Ti ke harruar se liri nuk ja fal mashtrimit kursesi. Por edhe kështu tek ti pandeja. Të kisha shok. Shumë shok. Dhe krejt botën e urreja që të desha ty më fort. Gjithë ato çaste të qëndrimit te këmbët e tua, besom ja kam rrëmbyer frymëzimit. E sot, me se po m'i zëvendëson? Nga ndonjë çast mendim, begati, forcë e shpirtit, si çudi. T'ja jepja botës një dhuratë dhe të më jepte pavdekësi? Pse pra doje të ma ndërroje atë kurorë lavdiplotë? Pse s'qe atëherë kur premtoje i tillë siç je bërë sot? Krenare jam. Më fal. Kërko një tjetër dashuri. Se për asgjë në këtë botë nuk mund të rri në skllavëri. Nën qiell të jugut, në ndonjë vend tjetër do të largohem, ndoshta, ndoshta shpejt. Por jemi njohur pak si tepër për t'u harruar ashtu krejt. E që sot, unë do të zotarktohem. Dhe të betohem për asgjë nuk do të qaj. Do të rrej si djalli sa të dua, se siç desha ty më nuk do dashuroj. Hajde më thoni, a mund të dua unë një burrë kur sot një engjëll më tradhtoi? Të vdesja desha, të vuaj. Me botën desha të luftoj që fort të voglën dorën tënde e çmendur të mundja ta shtrëngoj. E pa ta kuptuar dot mashtrimin, Ta fala shpirtin e mbushur plot. Ja njohe këtij shpirti çmimin. Hm? Me ty po flas. A ja njohe këtij shpirti çmimin? Unë kurrë ty s'të njoha dot. Lamtumirë. Lamtumirë të gjithë atyre që dëshiruan të më shohin të dobët. Lamtumirë njerëzve të cilët nuk qëndruan afër meje. Lamtumirë telefonatave pa kufi. Sot po e filloj një kapitull të ri. Sot po e filloj një histori të re. Dhe gjithë ata që nuk duan të jenë pjesë e kësaj historisë, le të rrinë jashtë. Faleminderit. U kry. Alo? Alo? O bab, Apo vjen bre me marrë që të te, te lagja ku xhiroj se s'jam tu ni bash mirë. Po. Okej. Haj. S'bohet. Shnosh lenën. A i na ka boc. Le se po një ma jo. Shnosh. A pi marrë qëto se nuk jam ka e ni vetën mirë. A ti lo qëto qëto? O, zot, s'jam ka shumë, re. Gresa. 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 Gresa, je mirë? Gresa. Gresa, je mirë? Qa ka? Kapi. Hajde. A, e morëm? Hajde, ta dole. Po, nëse ki mundësi. Ta dole. Hajde, hajde. Super. Më fal. Jo! A në mikrofon që aty, a bëm bre, po? Mos e gjuhë jo, djallë. Zbulohet molla e sherrit mes Gresës dhe Vullnetit. Po, po, e vërtet. Gresa, si je? Mirë, A je mirë? Mirë, mirë. A ke nevojë për diçka? Eh, po shumë sene kam nevojë, po prej teje jo, faleminderit. Okej, qa do që të ki? Zilën e ki? U kry. Lire Që do, a? Po. U kry. Faleminderit shumë, shumë e mirë. Merë terapin, edhe shumë shpejt me të kalu. Kırmızı gül demet demet Kırmızı gül A je mirë? demet demet Sevda değil bir alamet Geçmiş olsun. Beni yavrum Sana da. Sevda değil Ju kem rrejte, ju kem rrejte. Ju kem rrejte. Ku je më zemër? Ku je më zemër mirë mrama. Si na po që në dy orë gjysë. Qysh më të nxunë frajerin? Qysh më të nxunë frajerin, a jeti normal. Pa, në në, zemër, që të saj shumë njerëz dhe. Zemër. Gëzuara, ajrin posh, zotën, ajrin tokë, bukës a. Allah, hile, qysh e besut që Vullneti mundet me ma nxonë frajerin mu. Po është Po, nëse është frajeri, kësa na qysh mundet me konë ajtë frajeri frajeri jem, se si mundet me konë gej Po, edhe me ta. Apo kuptoni? O, mundet me konë bi, po. S'ka lidhje. Unë me pa lidhje. Okej. E në ardhshme. E në ardhshme. E vërtet. Një skandal tjetër. Vullnet mirë mbrama, zemër. E s'po të U të s'pishëm tash në kamera. Ta, zemër. Qysh je? Mirë, vallë, zemër. A je mirë? Perfekt, jam konë, hiç s'ku dalë pi banesës, s'më isha me dalë pi banesës, s'ku dalë pi banesës. Tek e marrë, pra je. Po. Marrë të koftë. Po. Edhe unë e zemër, he? E vishtë ishta me kallëzu, pse kena bo qëta? A po, ka dalë ta kallëzoj një herë një rast, shumë interesant, që ka ndodhë. Qatë ditë që jena unfollow na dy, që e bënëm plan që me bo një dramë të tillë, doja me pi kafe, edhe po vjen një familjare e jemja, edhe po ma bën. Qysh je, a je mirë nejse, më foli edhe shkoj. Kur po më shkrun n'Snap, tha, oj zemër heq besmu doke mirë. Unë e mas mirë ti më botë të fol me ty. Diçka nuk është mirë. Edhe, oj zemër bre, hiç s'mu doke mirë, tash pse moj, po s'di bre që kjo puna me vullnetin, garant ka bo mu një tepër keq, a bëde, thash, po. Unë e knetës. Po. Ama a ke pas, zemër të më thonë, sa let unë është Kosovë me shku viral dhe me kur gjëhet sen. Po, me kur gjëhet. Dhe me thonë, në Kosovë, në mediat në Kosovës, edhe një mediat. Po. Dhe bashkë për qëta e kena bo. Po, bashkë për pikërisht për qëta e kena bo. Dhe me thonë, mundet një çift që nuk është çift, dy persona, VIP, veç e, ja hekin unfollowin e tjetrit. Po. Edhe fillojnë me njëherë teorit për çka qysh tek. Konspirativ. Gjithë çka, o thonë. Se... Tani, nëse do me bo, kjo është shembullin, unë me Gresën kena dash me kallëzu. Sa lehtë në Kosovë mundesh me dhez edhe me bo sene që mu përfol për ty, edhe sen mëse po se vërtet. Do me thonë, qohesh, e krijon një historie, thirr gazetarin, ai një më normal. Plus asajna, disa... E ka keni thirr Gresë. Disa dhe na e kanë thonë, që me demek jena të e bo për PR. Po. Nuk mujna me bo për PR, kur neve, episodi i parë na ka shku për mi 109.000, 110.000 views-a. Edhe nuk mujna me bo për PR këtë sen, për me na dhez emisioni me demek, se neve emisioni na ka dhez, zemrat e mija. Plus na, Apo kupton? Plus emisioni, dhe me thonë, nuk u kanë që u bo për, që me thonë, nëse kështë dash me dhez emisionin, kështë bo diçka në emision. Në emision, po. Po na kena bo diçka shumë privat, për të cilat është marrë, hajde më rehajnë. Jo, dhe lës hajna, aj. Hej, çka s'kina me fol sonte, çka s'kina me bo, hajde lëshoje, lëshoje. Angel, përshëndetje. Angel, të dua. Të duam. Pashuj. Zbulohet molla e sherrit mes Gresës dhe Vullnetit. Po, e vërtet. Jo. E pa vërtet. Postimet nga Gresa janë të nënkuptohej për një hatrim mes saj dhe Vullnetit. Të shumë ishin ata që nuk e besuan duke menduar se bëhet fjalë për pak zhurmë në funksion të një audience më të madhe për formatin që po e drejtojnë prej disa javësh. Jo. Nuk është e vërtet. Alberta Spahiu, Gresa foli për një tradhti. Hajde. Që Gresa nuk është normal. Ja për s'ka muna me kontaktu me të. Do më thonë, prej të premtës është një album shumë e madhe vjetë, në bazë të disa postimeve tua, ku që kishe vendos me spastru Instagramin. A se që shke huq, nga me që të mi. Që shme bo një pastrim njerëzve. Po, që shë keni po, është e vërtet që e kam qitë Ti normal, të me. Story në Instagram që e kam pas që Instagramin e tash Instagrami është ma i pastër. Ti e vërtet. E vërtet është. E vërtet, ashtu, apo se ngova. Unë By the way, për herë të parë jam për herë të parë jam të ngurë që të sane, se s'kum dash me ngu më herët. Po sa ke shu Se desha me bo, desha me pas reagimin taman. Për çta janë çto reagimet mia që shto. Çfarë zoni të mirë më po. Çfarë viktime? Nuk kushton. Për ndryshe përshëndetim shumë Angelin, edhe ja ojmë zemrën. E di që s'na idhnohesh. Ja, me këto, me këto. Tamam puna. Të ke punët ke ka folë, ta ka dhanë arsyen. Po, hajde Ama. zemër hajmë. Po, qa ki të thonë? Jo, veç, unë s'kom lexu as komente as kur që e canë, si Po. s'është me lexu. Vullneti as nuk ja u ka kthy, unë e bile ja u kom kthy kur më keni shkrujt. Për ndryshe, po sonte kena me Po, lexu sonte kena mi lexu disa komente, mesazhe dhe disa komente, të cilat na kanë ardhur prej njerëzve. Po. Për ndryshe Vullnetit kam i kallëzu edhe një, një, jo video, 25 euro. Po. kam i kallëzu diçka që më ka thirr dikush në telefon, po s'e përmeni emrin. Për në, Po. kush? Tash s'më me përmend Ha, emrin. po, po. Po. E që Edhe më ka thonë e kom ditë që ai është tradhtar. E kom ditë që ka me tradhtu. Po. Po nëse O, dan- duket pe di kush është. Po, po nëse don, hajde, te Po. une, edhe na mujna me bo një emision bashkë. A, Për ndryshe kanë dash me ta zonë venin plot Për zemër, ne. po. Do s'ka të një. Amo jo. Për ndryshe, për krejt ata, që më kanë shkru tash i lexojmë edhe komentet, po veç po du me thonë një sen, uh, pavarësisht që vullnetin e keni akuzu padrejtësisht, uh, unë e du, di mi u thonë veç një sen, që krejt ma Amo. keni bo vullneti komentar ngul, vullneti kështu, vullneti ashtu, Unë e di mi u thonë që vullneti është një super shok i mirë. Edhe kur do që unë e kom Ah, pas sa uh, nevojë për vullnetin, vullnetin e kom pas gjithmonë afër vetës, Po. kështu që nuk ka ndodhur kur, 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 halo, Për asnjë krajere kom pas, cakrim normalisht. i vogël mes neve, kështu Të që dua. I love you të dua. Për krajere kom pas. Flas ti zemrat e këqija, E, ja, din sa njerë. që tash ti ina i lexojna. Edhe, e kështë thonë, jo, se Gresa ka të pru. Ka të ka të në Kosova Today. Më kanë thonë që hilarious e kona. O, po. Dhe më thonë Kosova Today nuk kum dit as vetë çka kum fol. Jo. Jo, Me që hina. Vëllë mu në i ke kroni me më zonë ngushte, vëllë, badi hova, nuk ka pas shanca. Veç di as vetë çka kum fol, Për që ta lëpe. Po, vallai. Të Klan Kosovës është koha që të takohemi me një blok i cili në fakt i kushtohet showbizit, do të flasim me një person. Ani që e bën kerr. Për të gjithë ne, pra Gresa Gashi përmes një lidhje direkte. Po, ti për, për, Personale apo pers- personale profesionale? Gresa Zini. Ajo ishte më e komentuara e fundit e rrjeteve sociale, ndërsa sot do na tregoj për parojë. Që nuk kesh, Ti për mu kesh. Veç nga jam qa kom shkretu. Gresa, përshëndetje, mirë se erdhe në Kosova Today. Përshëndetje Kran, që shka? E kur je nalë që të parking në Po, në parking. Okej, që- Te- Që bukur sot. Po, faleminderit shumë. Unë që shdihet po tresh tash jetoj në kerr. Te arsye tu pse jam kerr. Nuk prit po ju kërkoj falje që jam këtu në kerr. Hajde. Po. O, zot. A janë i kran. U thash ku është Jehona ta. Shoku im nuk qëndroj kështu besnik edhe t'ja vet. A, do do të pyet shokët. O, zot. Nuk e di as vet, ë, Kran. Ja thuna do biseda. Po folim pak për këtë pjesë të organizimit. Janë zyma të biseda. A e ki ma shtirë më organizu vetë atë Gres? Ani kroni kishe pak po më dhimesh. Po tem. Tregon çka ndodhi me Vullnet Krasniqin edhe prej neve deri në 10 sa do për momentin. Okej. O zot ti për mu kesh. E pas kështë shqyzu rastin me kretë të për me. Kishe Prej folja. neve dhe 10 edukatë. A, Është se, ë, jam konë me to për kalu tepër, tepër, tepër mirë. Ë, edhe ka qenë një bashkëpunëtor shumë, shumë mirë. Po, ë, ka qenë ndoshta ë, Që edhe çfarë? që mendon që kanë mu bo ma mirë, e me lënë këtë tjetër, ë, ndoshta mendon që qatë ka mu bo mirë, kështu që... Të mos di çka me tha. Edhe, Më fal, më fal Po. Gres se jo artista keni pak ma inteligjent, unë nuk jam. Kallëzon ma konkretisht çka po do të Jo, s'ka punë inteligjencë këtu kur gjos tash. konkretisht, na ka ndërhyrë me një palë e tretë. Se çka ke posti me Vullnetin? Jo, ë, shoknet se dhe personalisht. Unë s'kom pasur gjë. E kush pra personalisht? E po tash. Po tash, kështu. Çfarë ndërhyrje ton ajo? Ka është profesional. Profesionalisht me ju nda për njëri tjetër, ka një ai sponsor ka dashur me punu, veç me vullnetin, mos me punu. Jo. Apo ka më që qenë një sen për shembull personale, romantike, e cila pastaj si kalon në Të dyja ka pas. Të dyja ka pas. Edhe personalisht jetën private, edhe O, kron, o kron zeza. profesion. E qysh ka mundësi pra një fytyrë mos me ka publike edhe me ju përzi atij profesional. Le është Çfarë dreqi? E po, e pro, e qëtoj, Qëtoj. Po, tani po të lepë që edhe kur një nuk e kisha menu, që mundet me ndodhë, qaj sena, qaj person, me na ndërhy kaq shumë profesional. Po qëto statusat largojmë nga frajeri, gjëra të tjera që kena bo, me të vërtet, si kena prit me të vërtet. Unë e sena personale, edhe që ndodhë mes me edhe personi tjetër. Zot. Edhe në momentin kur e nona, nuk kam qef me qita si kisha Po, qita. e po, e po, jo, po, atë e ke vërtetu që s'ki edhe një sekret, edhe s'po, jesu, ke të një vërtetu. Po. Ë, për ndryshe, kjo ka qenë krejt e gjenerume për me edhe për Gresës. Unë me Gresën e kena bo krejt planin. Po, Edhe prej plan- ditës parë kur ja Po. kena hekën fëllon njëri tjetrit, e deri sot është Kena kanë fol. krejt me plan edhe kena Secili- fol secili çdo post- ditë. Secili post që kom gjithë, që për shembull të për largo këto për frajerët tam, Po. ku e keni, ku jam qëto? S'di e kap kamera. O, e kom gjithë që të tash, apo jam atë shumë, tash unë ta shoh që të forën e Insta. Gresa. Unë jam ah. dek të kesh, A, je edhe më ka normal. pëlqy tepër. Tani kja ma ka qu një video, qa kam, qa kam e bo, qa Po. kam bo mu. Kështu që krejt u kon e planifikume. Këtë kona e inskenume. Po, për ndryshe, e, tash kena me jemi lexu disa prej lajmeve, që për mu janë kanë crazy, qa kanë dash me shk, qa kanë mujt me shk, qa kanë shkru shqiptarët. Po. Unë vetë punoj në media, ama për që janë që kaq që dojnë, që kaq shumë Me të po të për ndam, drama, po. për drama. Për ndryshe Halil Halilin e përshëndesim, e ka e ka bën një pall. E ka thënë fjala e sovranit për rastin Gresa Vullnet, është prank i gjatë, janë idhnu për biznes, ja kanë zënë një tjetër frajerin. Mas shumë dislike o vota. Mas shumë ti ka e, është prank i gjatë. Bravo, E ja kena- keni qëllu. E keni qëllu. Edhe urime. Po a i lexon sa kopi komenteve? Po, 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 do mi ditë patjetër. Shumë komente që, që kanë. Hajde, që kanë pret, shkruar. tash unë të kallëzoj ty. Da. Përshëndetje njerëz. Qysh po jeni? Ju më po gati. Okej. Kjo është kur e kom qitë videon Po. e parë që kom kallëzu që pse i na idhnu me vullnetin edhe mas 15 minutave kom hek më një herë. Okej. Edhe që ajo u bo tani tepër virale kur e kom hek. Ë, kërkujt s'po intereson, ama ky vet ka komentu. Okej. Shumë po jo do këtë vetja të rëndësishëm, po kërkush i s'jeni, edhe kjo ka Po. komentu. Keni harru që fëmija edukohet, mos bëni kundërshtim me veti se nuk ja vlen. Kush jeni ju na mi ju ndjek, s'po të kuptoj, amo kjo e komenton kështu. S'ka problem. Pamin. Që është të ka një lajm. Gresa Vullneti u prishën për fajtin e frajeri, zbulohet se kush është bukuroshi, që dyshja u bën copa për ta. Ua. Na do E kush është bukuroshi? Ne, si di, veç të pas kanë qitë. Edhe ka shkru. Rrjetet sociale e mediat rozë në Kosovë kanë qenë të zëna me një temë që kanë ngjallur interes. Kriza e dukshme në mes miqësisë të ish banorëve. Vestari i njohur dhe po ashtu ish banori i tij. Të dy ata kanë qenë personazhe më të komentuara, por kanë fituar simpatinë e publikut për personalitetin e karizmën, bla bla, okay, mirë. Okej, e kush është bukuroshi? Nuk e di. Ajo u shpreh se pavarësisht të tash tashmë ajo nuk dëshiron të lejojë që historia e tyre personale të kthehet në një spektakël publik. Bash spektakël. E kundërta. E kundërta. Apo se më bëjnë, a, O, ti- sa pse më- shumë pas ka ti, për shkru. Që që s'keni pritu mëre, faleminderit nëse. Ish dash më shumë për edhe për emisionin. Po. Nga ana A, po, tjetër. që kjo është interesant. E, po. Ë, sa mirë që e ceke. Shumica e njerëzve që më kanë shkru, Po. ë, janë ata njerëz që kurrë s'na kanë uru për emisionin që e Po, kena e bo. vërtet. Edhe në momentin që na jena uh, dalë që jena ndo, më kanë shkrujt, ua, e pse mëre, çka Po, ndodhi mëre. çka ka A në ndodhur? fakt që ata, kur asnjëherë, janë persona publik, Po. kur asnjëherë nuk kanë shkru që urime për emisionin, ose a, ke nejt me ty, ka nejt me ty, Po, e vërtet. ka hongër me ty, ka pi me ty, edhe asnjëherë s'ka shkrujt urime për emisionin, po ka shkrujt kur i na ndo. Po, Kështu se- që nuk ban kështu. Kur i na ndo. Po, më ndo. Kështu që nuk ban kështu. Naj tjetër a ki? E ta këshiru në shme me të gazetës. A, që. Alex i Marina shpo për kanë vakia. Okej. Për ndryshe, Zuzi na ka komentu, ka thonë, kjo që po shkrujnë, uh, hej na nosh WhatsApp, kjo që po shkrujnë s'ka gjë me të vërtet apo jo, mes teje vullnetit, kinë se jeni hidhru. Çka do qoftë, inshallah veç për hajrë, është të falat e shpia Gresa. Të dua, të dëshirojmë suksese, shihemi të dielën me 25 Mua disa mesazhe më kanë ardhur tepër shumë mesazhe. Gjenita më ka shkru që ka ndodhë, gjenke, kur që s'ka ndodhë. Njoni më ka bo, hajde një epizod peshtyshe me demek me drama, po tjertë, te promoja. tjertë që, jo, jo, as tjertë bile, epizoda. O zë. No, po të mirë një kanë të dytë bashkë. Ah. O, legimi. Ja, o, zemrën, për ndryshe këtyne që jeni mërzit edhe se keni besu që jena në të ndo, edhe jena ndo, kështë mos t'jau një se bashkë jena, që... Në ftyrë po vresh që jetë të rajt. Po, po, po. Okej. Nuk ka shoqni me snitcha, je pa vullnetin vetvetja, ai edhe në Big Brother ta ka ngull thikën mas shpine. Po vullnet, a? Çka? A e nive? Jo. Gresa nuk ka shoqni me snitcha, je pa vullnetin vetvetja, ai edhe në Big Brother ta ka ngull thikën mas shpine. Po, po vullnet, a? Gjithçka, e vërtet. Faleminderit shumë. Apo e? E, ca. A e keni seriozisht. Okej. Ti je kinge edhe pse vetëm ti asnjëherë nuk dorëzohesh sepse në këtë botë ka njerëz fake, po ti prap se prap je ma e mira edhe pse të kanë lëndu e të kanë dalë bes prema ti asnjëherë nuk ndalesh. Që e gjithon. Inshallah jeni të bëj gare vullnet se, gre, se ti dhe Gresa sa gëzohemi që jeni bashkë. Po. Shumë jena mërzit që jeni prish. Jo, nuk jena në prish, këto jena. Hajde një jo, gëzuar si të hongër hiq. Gëzuar, si jam të hongër, si jam të lexu mesazhe. Rri drejt se zoti në këtë fund. Ani do që, do që më përkra, kështë më stanin. Veç shumë. Amo. Tepër shumë kanë shkru. Po, Ekstremisht shumë. E di. Kështu që nuk e besoj. Zuti dhe mu pas ka shkru. Po. Nuk e besoj që njerëzit kanë me na gjyku për qëtë sen. Se na dhe çka s'kena bo në këtë epizod, po, kena bo dhe drama në turke. drama turke, normalisht. Ku, ku së shumë. Po. Dhe që, për me, se kështu krejt si përfundim, dhe që kena dosh me kallzu qëta. Që sa letë në Kosovë mund është me u bo pjesë e një diskutimi pa pas hiç kurgja. Edhe për sa për... Për dy, një javë, një javë e gjysë, po. Nëse për 3-4 ditë ka shku... Po, 3-4 ditë ka shku viral. Apo, apo fullum, apo lexojmë në komente në sana jo? Nuk e jo. besoj që ka nevojë, na thjesht këtë epizod e kena bo veç me u kallzu që na jena bashkë, s'ka pas as frajer që kanë ndërhy, Që 105.000 Adelina i pas ka bo. Po, Adelina i pas ka bo 105.000. Subscribe në YouTube, me Sara Ane. Po, edhe s'kena dosht as me bo PR, se jo. nuk kena nevojë me bo PR nëpërmjet qëtyne seneve. Edhe e treta, nuk ka asgjë të vërtet nëpër këto që janë thonë, na i kena bo krejt me skenar, edhe besoj që e kena bo një skenar jashtëzakonisht. Po. Kështu që, mos harrojmë. Po më thirr frajere. Po, jam ja. Për ndryshe s'kam as frajer. Pasone. Për ndryshe mos të harrojmë me përmend darkën e kemi. Darkën të interesuar në Instagram atë. Okej, darkën e kemi për me Gjylës në Ferizaj. Faleminderit shumë edhe Micident, faleminderit shumë. U, harrova me të kallzu. Mm. Astriti i Micident, na i ka bo do dhurata. Hajde. Prit ta kallzoj në video. Uh, një sekund. Qëra. Brusha, Vullnet Gresa, edhe ma ka shkrujt pajtohën e tash. Po. Kështu që faleminderit Micident. Thank you. Edhe shihemi në episodin e radhës. Mua, ju duam. Mos ndani. Kat. Kat.